Në studio do flasim të pjesë fundit për sport dhe kam me citë kem Altin Raklin. Raklin, këna citë kem këtë bisedë. Faleminderit që u bashkove. Me dita me si u gjetime. Rakli, po nisi me i lajmë të fundit, tashmë duke se është zyrtare, iglitare, ka firmosur si drejtor sportiv i Milanit. Një koment, Rakli, si mik, si bashk lojtar, çfarë do thotë kjo për iglitaren, por edhe për shqiptarët, padyshim, por edhe për Milanin, çfarë pret? Po patjetër, mu personalisht më bëhet qefi, besoj gjithë bëhet qefi çdo shqiptari, sepse është diçka e madhe, të themi drejtën, është drejtor sportiv i një klubi aq të madh si Milani, pavarësisht se vitet e fundit është zbe pak performanca e këtij klubi për arsye të ndryshme, por gjithsesi ngelet një nga klubet më të mira të botës dhe në nënshkrimin e një kontrate të tillë, patjetër që ka të bëjë me meritokracinë, pra Igli ka punuar për këtë ditë, ka bërë një punë fantastike me Lazio në ato vite që ai qëndroi aty. Dhe kjo është dhe piknisja, besoj edhe argumenti kryesor pse Igli firmos sot me Milanin dhe nuk na bën këtë gjë tjetër veç të urojmë suksese, po aq shumë sa pa bile edhe se të Lazio, sepse është patjetër edhe një emër i madh për Shqipërinë, mbi të gjitha, pra i bën mirë dhe sportit përgjithësisht shqiptar dhe vendit tonë si Shqipëri, ku figura të tilla arrin në pozicione të tilla. Kështu që ngelim vetëm për ta uruar dhe t'i urojmë suksese sa më të mëdha në atë post të rëndësishëm. Tani kjo përbatut se kishin filluar edhe memet në media italiane, kur një pjesë madhe lojtarë kombëtare si vishte me fanelat e Milanit. Beson që do ketë sërish vend, sepse te Lazio Igli tare solli disa figura të njohura të kombëtarë shqiptarë që luajnë për Lazio, mendon që do ketë vend tek Milan për lojtarë kombëtarë son? Ai është profesionist dhe padyshim do shohë interesin e klubit, por tani le të shohim pa, le ta analizojmë dhe këtë. Tani që ai do e ketë një sy te shqiptarët, patjetër që është, sepse ai është shqiptar në fundit besoj me sa e njoh dhe Iglin, unë bëra vite them që nuk ketë me kontakte shumë, por me sa e njoh unë ai është goxha i lidhur me Shqipërinë dhe i ka syt aty. Tani se sa do arri që të shpërthejnë ndonjë lojtar niveleve të tilla, se duhet me pa dhe ku synon Milani. Patjetër që unë besoj që Milani do synojë prapë te Maja, do t'ju ka qenë, po që të lidhet emri i një shqiptari, kushdo qoftë ai, me Milanin duhet të jesh diçka i veçantë, pra do të jesh shumë më i fortë se sa lojtarët e tjerë italian, shumë më i fortë ose edhe lojtarët e tjerë në Europë, që të shkosh te Milani si shqiptar, kam fjalën. Kështu që në këtë aspekt është për të Okej, për ty, pa përmendur emër, Altin, pa përmendur emër, Altin. Ka një lojtar që ti e sheh që mundet ta veshë fanellën e Milanit në këtë moment, nëse nuk do përmendosh emër? Nga ekipi jon kombëtar aktualisht e ke fjalën. Po. E di është e vështirë kjo. Tani me emër jo, mos përmend emër nëse nuk do ose Maramite unë e kisha çuar te Milani, do i besoj atij atë post aty, do atë pozicion. Okej, Rakli. Mora një emër tash të shpejt. Patjetër, faleminderit, e vlerësoj shumë. Ndërkohë, se ky ishte lajmi i fundit, por ne kishim kurcuar për folur për tjera tema, por temë me shumë interes dhe kjo. Dalin pak te kampionati U17, Shqipëria ndeshjen e dytë, humbja e dytë, më shumë se humbja Rakli, se të mundesh nga ekipe si Portugalia, Gjermania, Franca, kushdo tjetër është normale. Por të mundesh pa prekur topin, pa bërë dy pasa të sakta, pa goditur një herë në port, kjo është pasaj që vlen të analizohet. Kemi gjithë lojtarët ata djem të rinj, të ardhur nga jashtë, asnjë produkt i kampionatit shqiptar, këtu mund dalim pak për të analizuar më gjatë, Rakli. Atëherë që të analizojmë më gjatë, duhet njohësh aktualisht kampionatin ton, pra të U17-ave. Unë nuk e njoh tash, që të marr përsipër të bëj rolin e specialistit, kur unë nuk e njoh atë kampionat, por për gjë kam atë besimin tim ose opinionin tim, që ndonjë lojtar i kampionatit ton kombëtar
nuk po them 4-5 apo gjysma skuadrës, ndonjë lojtar, them 1-2 lojtarë duhet ishin prezent në atë ekip në atë kombëtare. Sepse ti në momentin që sjell kampionatin kombëtar, ato finalet e një kampionati të rëndësishëm të U17-ve, sado i vogël pra, sado të ri që janë, është një arritje e madhe, duhet themi, duhet ta pranojmë këtë, është një arritje e madhe ta sjellësh në Shqipëri, por që ta reklamosh po aq shumë sa aktivitetin vet, ti duhet të sjellësh edhe produktin që ke brenda, pra duhet të sjellësh 1-2-3 element kampionatit ton kombëtar. Patjetër dihet vështirësia e ekipeve që ti ke përballë aty, se janë ekipe më të mira të Europës dhe unë nuk e di që objektive është ka pas kombëtarja jonë pra në para fillimit të kompeticioni. Pra dje vështirësia e ekipeve që kishte përballë, dje mundësia e rezultateve që do arrije, në qoftë se dje atëherë pse mos edhe promovoje 1-2-3 lojtarë të kampionatit tonë kombëtar, sepse kështu do promovoje diçka që do jepshë shumë zemër dhe shumë kurajo të rinjve tanë që luajnë në akademitë tona të futbollit pra. Dhe kjo është ajo pika që unë le pak për të dëshiruar në gjithë të kompeticion që për mendimin tim, sido që të jetë, sido që të bëhet, sido që të përfundojë, është një emër mirë për futbollin shqiptar. Okej, Rakli, ndërkohë ndalim pak tek finale e luajtur Tottenham Manchester United, ne e kemi diskutuar dhe më herët në bisedat tona këtë finale, si e pe. Ndoshta një nga finalet më të mërzitshme për njohësit e mirë të futbollit, një finale shumë pa shumë histori. Për ata që janë dashamirës të futbollit, flas gjithmonë. Dhe që duan futboll të bukur. Nga dy ekipa angleze prite apo jo një finale tillë? Unë për vete prisja. Unë e prisja e kemi diskutuar bashkë, kemi diskutuar edhe herën e fundit që thash, janë dy skuadra që kanë pas një sezon shumë të dobët. Dhe ky ishte shansi i fundit. Treni i fundit për kap një vend në Europë ose për të pas një trofe në dorë, për deri diku që të lante gjithë atë mëkat të kampionatit. Se janë dy skuadra që përgatiten për medalë në 4-5 ekipet më të mira të Premier Ligës. Në këtë aspekt them që kjo ndeshje kishte shumë presion për të dyja skuadrat, pra ishin shumë të kujdesshme që mos psonin, që ta kapnin me çdo kusht, pra ta kapshin rezultatin dhe ta fitonin kupën. Për këtë arsye dhe nuk u bën ndeshje shumë e hapur, ndeshje tipike një kampionati, pra këto dy skuadra kur luajnë Premier League ti shef spektakël pa diskutim. Po. Për këtë arsye ne nuk pam spektakël, pam vetëm një ndeshje të fortë, luftuar shumë, mundoheshim mos me bë gabime, pam një pjesë parë që Tottenhami shënoi fal një aksioni, pra një aksioni të rastësishëm, shënoi dhe u mundu gjithkohon pastaj vetëm ta mbrojë atë rezultat. Pa të fat pjesën e dytë, se themi drejtën pjesa e dytë u zhvillu komplet në gjysmën fushës e Tottenhamit, pra Manchester United meritoi ta shënonte një gol, nuk pa të fat, nuk e shënoi dhe kështu është futbolli, pra nëse nuk shënon, mëson një gol të tillë dhe humb ndeshjen. Por është vërtet ishte ndeshje jo e bukur, në fakt finalet janë të tilla, por kur luajnë dy ekipe angleze, pritet pak më shumë spektakël, pritet pak më shumë shpejtësi loje, por atë ditë nuk ishte. Fund fare pastaj ai që kishte më shumë fat Tottenhami e ngreti. Ndërkohë, përpara se të kalojmë te një tjetër finale, duhet ndalim pak te një finale sotme, më saktë, finalja dy ndeshjet e fundit, Como Inter, Napoli Cagliari, kështë Rakli që mund të ngret trofeun sonte, ku do ngrihet trofeu? Tani, ajo pa ndeshjet e një javë më parë, pra ndeshjet e fundit, kur Inter e kishte në dorë, pra ajo ishte ndeshje decisive, Napoli i gaboi, barazoi kundra Parmës, ato e kishin dorë, në moment që ti nuk arrin dot pra ta fitosh atë ndeshje, unë besoj që Napoli do e ketë, patjetër nuk ka ndeshje të lehta, sepse Cagliari duket nuk luan për asgjë, por luan për mbijetet. Po, jo, është një kombinim që Cagliari është thuajse i sigurt, është në vend 14 me 36 pikë, pra e ka të sigurt që nuk bie nga kategoria. Atëherë nëse nuk ka në premje të fuqishme nga Interi për Cagliarin që të shtrëngohen, them që Napoli do e fitoj kampionatin. E meriton Rakli në fund, nëse bëjmë një përmbyllje një epiloge, meriton dhe Napoli këtë titull? Po marrim një qenë që e fiton, ë? Me atë çfarë ka prodhuar në fund?
të dyja skuadrat dhe Interi dhe Napoli themi drejtën tani, kanë qenë aty gjatë gjithë kampionatit. Herë ka kryesuar njëra, por shumica e kohës ka qenë Napoli dhe duke nis nga ky fakt them që e meriton. Plus që kemi dhe pavarësisht se kemi dhe lojtarin ton tjetër aty Kristian Aslani, por Kristiani e fitoi vjet, kështu që këtë vit le ta fitoj Rahmani them. Okej, ndërkohë, me që jete Aslani e kemi finale me Parisin tash. Ndalim pak aty më gjatë, Rakli. Përpara se ndalim dhe kombëtarët e sfida me Serbinë. E ke shumë pak larg finale, nuk e di do shkosh apo jo për ta parë në Myni? Jo, nuk do shkoj se e para nuk jam interesuar për bilet dhe sot kësaj dite tani kaq ditë përpara finales s'ke shans as me gjetë edhe bilet. Kështu që plus që kam angazhime tjera nuk kisha mundësi domethënë ta shoha ndeshjen në stadium. Po do e shohim televizor më një lloj, televizor shef Marahat, se shef përsërit me ato aksione. Okej. Ndalim pak tek analiza këtyre dy ekipeve tani. Atëherë, unë kam një bindje time personale, kush fiton kundra Barcelonës e meriton ta fitoj ta ngrej Champions League-ën. Italianët janë shumë sofistikuar kur vjen puna për një ndeshje me nxjerrje. Pam edhe ka shi një Barcelona që themi drejtën, nëse do bëshim krahasimin e futbollit, pra futbollit modern shpejt, Barcelona ishte shumë më sipër. Megjithatë Interi u kualifikua me ato marifetet e veta, me ato mënyrën se si ato dinë, patjetër që ato kanë kualitet dhe kanë cilësi, diskutohet si skuadër, por bëhet fjala për një finale të vetme, për një ndeshje të vetme dhe ashtu si e njoh unë pavarësisht se Parisi them drejtën ka bërë hapa gjigant në këto vit, sidomos vitin e fundit, pra me marrjen e këtij të Gjergjanit dhe forcimin, sidomos forcimin e repartit mbrojtjes, pra ato luajnë shumë ngjeshëm mbrojtje dhe nuk e psojnë golin kollaj dhe ky ka qenë problemi i Parisit gjatë gjithë kohës. Tani janë bërë shumë vështirë për të shënuar. Megjithatë un kam bindjen time që Interi do ta ngrejë kupën në Champions League këtë vit. Okej, Rakli, në fund ëmbëlsira për në fund ndeshjet e kombëtares na ndajnë edhe pak nga ndeshjet e kombëtares padyshim ajo datë 7 në Shqipëri me Serbinë ku ka shfaqur një interes shumë madh, 1.200.000 kërkesa për 22.000 vende në stadium e tregon vetë, nuk ka nevojë të thuhet shumë. Por si po i sheh si ka parë në këtë fund kampionati lojtarët dhe pritet që ndatë 26 publikohet dhe lista e Silvinios, si ka parë ata që le themi e dim që do jenë sigur që do të jenë në të grumbulluar, si ka parë lojtarët? Ta nis me këtë interesimin. Tash më kujtohet herën e fundit që kemi luajtur kundër Serbisë në Elbasan, kam qenë se isha pjesë e federatës dhe ky interesim më kujtohet është copy and paste, domethënë një lloj. Edhe atëherë interesimi ishte po na shkoi keq. Pra nuk pëlqej ky interesim kaq i madh dhe në fund marrë na shkoi keq. Do preferoja më mirë interesimin e vogël, më mirë mos shkojnë njerëz në stadium po ta fitojnë ndeshjen, sepse ajo në fund fare ajo është e rëndësishme, ajo është më e rëndësishmja. Duke dëgju se ne rrim, unë sidomos sytë kam nga Shqipëria, se vendi nuk harrohet asnjëherë, deklaratat e presidentit serb që i jep porosi trajnerit fitojnë në Serbi, kjo i ngrej akoma më shumë interesin e njerëzve. E kalon për te asaj që kemi diskutuar shumë herë që duhet jetë vetëm ndeshje futbolli, duam nuk është dot. Edhe me këto që ti the me deklaratat e Vučić e gjithçka tjetër, pa kalon kufit e një ndeshje futbolli. Kështu që sa do të përpiqemi ne, Rakli nuk na lën tjerë ta shohim thjesht ndeshje futbolli. Po e kam thonë dhe herë tjetër po duket ty që nëse duam të vëmë emër në këtë ndeshje, nuk është as me shame, as me bërtit, as me ku e diun me udhë shishe plastike në fushë, po është me i rraf me rezultat. Nëse ti arrin të rraf me rezultat, i ke rraf në të gjitha aspektet ato. Jam i sigurt që aty në Serbi s'kthehen dot më ato pastaj. I pari nga Vučići. Por për të kësaj tani ta shohim nga ana e futbollit, sportive po. Them që e rëndësishme fare numër 1 është që lojtarët tanë duhet të jenë në formën më të mirë fizike. Kemi përballë një skuadër që është fizikisht shumë e fortë. Pra ne ato nëse nuk do t'i përballemi fizikisht, që të jemi paktën një lloj nga ana fizike me ato, do e kemi të vështirë. Janë një skuadër që aty e kanë potencialin më të madh për atë lojës vetëm nga ana fizike. Kanë dhe lojtarë kualitativ pa diskutim, sepse Serbia është shkollë futbollit, duhet ta pranojmë këtë.
Kryesorja për ne është që lojtarët tanë, të gjithë lojtarët të jenë në formën më të mirë fizike. Qoftë do kemi fizikisht mirë, luajmë në vendin ton, stadiumin ton, duhet jemi shumë të kujdesshëm, mos psojmë golat neshje. Është shumë decisive për mendimin tim. Më mirë ta marrim 0-0 sepse më mirë rezultat 0-0 që shkon Serbi dhe ke akoma një shans, se sa ta humbim ndeshjen e parë aty do ishte një goditje shumë e madhe për ne që do ishte shumë vështirë për ta rikuperuar. Kështu që unë shoh këtë ndeshje janë të tre rezultatet brenda, por ne duhet të jemi shumë kujdes, pra do të jemi një skuadër kompakte siç kemi bërë më përpara, kemi qenë shumë kompakte vjet par vjet, pra kur ishim që u kualifikum në Europian dhe nëse arrim në këtë pikë për mendimin tim dhe patjetër që duhet të kërkojmë që të rrezikojmë më shumë me lojtar të shpejt. Pra, mbrojtja e Serbisë, paktën aq sa e njoh unë, nuk është shumë e shpejtë. Kanë ato janë trupat më mëdhenj, por janë ngadalë pak a shumë. Pra, arma kryesore që unë shoh që ne mund ta fitojmë të ndeshje është kundra sulmi i shpejt ose dhe sulmi i shpejt ballor, po me lojtar të shpejtë, sidomos në përkrah. Edhe ne i kemi lojtarë të shpejtë, vetëm duhet të shpresoj që trajneri ti aktivizojë. Ragli, shumë faleminderit. Është gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ty. Të uroj një fundjavë sa më të mbarë dhe veç suksese. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi gjithashtu si gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit e ty. Ishte Altin Ragli në përmbyllje të këtij transmetimi dhe të kësaj jave, padyshim me një analizë perfekte siç e bën legjenda e kombëtare son Altin Ragli. Okej, dashur miq, këto ishin zhvillimet që kishim zgjedhur për sot, për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Mos u largoni, pas pak vjen kolegu Ilir Kazaferi me zhvillime të interesante. Bashk do të shihemi sërish të hënën në 11:30. Deri atëherë, kalofshi një fundjavë sa më të bukur.